I ftuar në një studio televizive ka qenë Ermal Mamaqi, i cili ka folur në një bisedë të gjatë pa filtra për biznesin, televizionin dhe sukseset në karrierën e tij. Gazetari: "Është ajo shprehja që përdoret nëpër meme. Ti nuk i shëmtuar, ti je thjesht i varfër. Për të bërë pak i keq, po shija daljet e tua të para në portokalli, nuk shiheshe me sy." Ermali: "E di, unë nuk e kuptoj Amin." Gazetari: "Nuk e di si u dashurua me ty, ndoshta të kanë ndier energjinë që asaj kohe. Dhe të shoh ty tashmë në studio je tjetër njeri komplet. Paraja të bën të bukur." Ermali: "Po, të bën. Dhe siç e themi shpesh, është më mirë ti fshish lotët me 500 euro nga sedilja e një Ferrari se sa me biletën e autobusit." Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.